Rottweil është një qytet i lashtë gjerman në landin e Baden-Württembergut dhe ndodhet në një distancë 90 km në jug të qytetit Stuttgart. Rruga për në këtë qytet është e shoqëruar me shumë pjeshkë e pyje të dendura dhe kjo krahin në Gjermani njihet me emrin Schwarzwald. Qyteti është ndërtuar me objekte të shumta që nga koha romake deri në mesjetën e vonshme. Tek hyjmë në qendër të këtij qyteti, impresionohesh menjëherë nga arkitektura e monumenteve romake dhe ndërthurja midis antikës dhe modernes. Negabimisht, hyjmë me makinë një rrugicë në qendër të qytetit ku lejohet të ecin vetëm këmbësorët. Por kjo na dha mundësinë për të parë pamjet e bukura të ndërtesave që jashtojnë bukurinë këtij qyteti. Pikërisht në Rottweil në vitin 1987 vjen Junikasi Luan Krasniqin në moshën 16 vjeçare bashkë me familjen e tij, Tejati Sali Krasniqi, i cili kishte emigruar në vitin 1970 në këtë qytet malor, i cili ka shumë gjashmëri me bjeshkët e Junikut. Luani rrjedh nga një familje mesme kosovare dhe është fëmiu i vogël prej 8 fëmijëve të familjes Krasniqi. Ai ka kaluar një fëmijëri të bukur në Junik ku përfundoi shkollimin fillor. Luan Krasniqi u vendos në qytetin e Gjermanisë Rottweil, ku hodhi hapat e parë në rinkun e boksit duke përfunduar shkollimin e mesëm drejtimin e tregtisë. Ai merr pjesë në shoqatën e boksit BSV Rottweil, duke u stërvitur nga një trajner i lartë boksi si Teo Korekesh. Puna e fortë e tij dhe bashkëpunimi i ngushtë me trajnerin nuk ka rreshtur edhe në ditët e sotme. Për herë të parë ai përfaqëson Gjermaninë në boks në turneu ndërkombëtar në Liverpool, ku arriti të fitojë medaljen e artë. A i kthehet në Gjermani duke i dhuruar asaj për herë të parë që prej vitit 1976, një medalje bronzi për peshën e rëndë në boks. Atlanta për Luanin ka dhe një mbres tjetër. A i aty takot me idhullin e ti bokserin më të madhë të gjitha kohrave me Muhammed Aliun. A i takim ka mbetur i paharuar për Luan Krasniqin. Më pas a i ftohet në Anglinë nga Big Bear Lake, duke ushtruar me boksierin e famshëm botëror Lennox Lewis, i cili përgatitej njëkohësisht për dy luftimin ndaj boksierit Golota. Në muajin shkurt 2000, kaloi në Hamburg pranë Universum Box Promotion, ku fitoi disa dy luftime. Pika kulminante e karrierës së tij ishte data 5 janar 2002, kur në Magdeburg të Gjermanisë fitoi titullin kampion i Evropës kundër René Monse. Luan Krasniqi është kampion i parë i Evropës për Gjermaninë që prej 29 vitesh. Me 28 maj 2005 e fitoi kundër amerikanit Lance Whitaker. Boksieri i peshës së rëndë me origjinë kosovare Luan Krasniqi është ngjitur 32 herë në ringun e boksit profesionist ku ka fituar 29 dy luftime, ka pasur një barazim dhe dy humbje. Plot 14 herë Luan Krasniqi ka fituar me knockout. Ndeshja kulminante dhe më e rëndësishme e tij ka qenë në datën 28 shtator të vitit 2005, pikërisht në 100-vjetorin e boksierit legjendar gjermanit Max Schmeling, të cilin Luani e ka takuar kur ai ishte gjallë dhe ka dëshiruar të sjellë pas më shumë se 30 vitesh në Gjermani ripin e kampionit të botës. Kundështari ishte mbajtësi i titullit kampion bote, amerikani Lehman Brusta.
Pikërisht atyre kur Luani ishte I sigurt në vetvete dhe mendonte se ai e fitoi atë ndeshje, ishte një gjuajtje e fuqishme që e hodhi atë për tokë. Por ëndra nuk u realizua. Luani boksoi shumë mirë deri në raundin e 9 dhe pikërisht atyre kur të gjithë menduan se ai do fitonte, pasi kryesonte me pikë dhe me raunde, I dërmuar dhe shumë I lodhur fizikisht, brusta e befason me një grusht që e hodhi për tokë Krasniqin. Tek mbërim, ke sala e stërvitjes së Luan Krasniqit, shohim para portës makinën moderne një Jeep të tipit Porsche. Në ringun e salës së stërvitjes, të cilën Luani e ka ndërtuar dhe rregulluar vet, shikojmë atë dhe trajnerin e tij, gjermanin Thorsten Schmidt, të cilët shkëmbejnë grushta paqësor me njëri tjetrin dhe trajneri I jep njëkohësisht atij udhëzimet e tij të fundit. Tashmë kanë përfunduar të gjitha seancat përgatitore dhe stërvitja ka kaluar më së miri. Në salën e stërvitjes ishin të pranishëm dhe ekipi I televizionit publik gjerman ZDF, shok e miq të Luanit, si dhe vëllaja e tij Agimi, I cili nuk është vetëm spektator, por njëkohësisht është dhe ndihmës I trajnerit dhe dora e djathtë e Luanit. Kjo ndeshje ka një rëndësi shumë të madhe, pasi që Luani të inovitet kjo fitore gjithësysh për që në fund të vitit të jetë të konkuroj për kampionin e botës në vërzionin VBO, ka një rëndësi shumë të madhe, pasi që çdo ndeshje ka të rëndësin e vetë, mirë po kjo është disi e domosdoshme për Luanin, pasi që ka një domosdoshmëri të mjaftushme, atëherë edhe Luani ka pas një respekt ndaj punës së tij shumë të madhe, ka punuar me një cilësi shumë të mirë dhe besoj që kjo ndeshje do ta ketë suksesin e vet. Luani ka kohë që mezi pret të dalë përsëri në ring. Dy luftimi I tij I fundit ka qenë më datë 28 prill të vitit 2006, ku ai fitoi me pikë kundër amerikanit David Postich në Stuttgart në Hans Martin Schleierhalle, aty ku ai do boksoi dhe më datë 17 mars të vitit 2007. Tashmë ka përfunduar faza përgatitore dhe Luani është I kënaqur me vetveten. Përgatitjet kanë kaluar shumë bukur, kam qenë shumë I mrekullueshëm. Gjitha ato obligimet që kam pasur në këto përgatitje kanë kaluar shumë mirë dhe jam shumë I kënaqur. I kënaqur me përgatitjet është më shumë se kur dhe trajneri Thorsten Schmidt. Luani është përgatitur për një kohë të gjatë dhe ka qenë shumë I cilëshëm. Ai ka respektuar të gjitha planet e stërvitjes si në shparin nga shtu dhe në përgatitjen e ti fizike. Ai ka qenë shumë I koncentruar aq mirë sa kundo njëherë. Shpresoj dhe besoj se ai këto energji që ka grumbulluar gjatë fazës përgatitore ti përdor dhe shfrytëzoj brenda ringut. Në salën e stërvitjes takojmë dhe mikun e ngushtë të Luanit, italianin Mario, I cili është pronari dy restoranteve më të dëgjuara të qytetit Rottweil, në restorantin e të cilit, Luani ka sjellë shumë figura të shquara nga fusha e sportit dhe e politikës. Luani ka sjellë në restorantin tim shumë personalitetin nga fusha e sportit dhe e spektaklit. A I ka sjellë menagjerin e ti Klaus Peter Kohl, menagjerin Amerikan Don King, kampionën e botës Regina Halmi, si dhe trajnerin e sotëm të kombëtares gjermane Joachim Löw. Por Luani ka sjellë edhe prominent të ndryshëm dhe politikan. A I ka sjellë në lokalin tim edhe dorën e djathtë të kancelares gjermane Zonjes Merkel. Molti politici, il numero 2 in Germania, l'amico al braccio destro della signora Merkel. Mario është gjithmonë I emocionuar pasi ka ndjekur drejt për drejt të gjitha ndeshjet e Luanit. Ai është një tifoz dhe mik I tij dhe Mario u bën gjithashtu thirrje tifozave shqiptar për ta përshëndetur atë. Luani nuk është vetëm tifoz I shqiptarëve. Ai është tashmë një figurë madhe dhe është një nder I madh si për ju shqiptarët, ashtu edhe për ne italianët. Prandaj I ftoi tifozët shqiptar ta mbështesin atë në rrugën drejt fitimit të titullit kampion bote. Po kush është kundërshtari I Luan Krasniqit? Lehman Brothers,
Holyfield apo Hasim Rahman. A jesh Amerikani Brian Minton nga Butla e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, 32-vjeçari Amerikan ka një bilanc të shkëlqyer, a i ka duluftuar 28 herë, nga të cilat ka fituar 27 herë dhe ka humbu vetëm një dy luftim. Kundështari ti i fundit ka qenë Gjermani Axel Schulz, kundë të cilit a i fitoj me nokaut në raundin e 6. Minto ka 27 fitore, 17 nga të cilat janë me fitore me nokaut. Jam kurios sepse ai nuk është atë shumë i njohur, ka 26 lufta, ka 25 fitore dhe shumë lufta ka me nokaut. Dhe është një bokser i cili ka stilin e një meksikani i cili duhet truhëm nga ai dhe duhet përpiqem që në mënyrë taktike ta fitoj këtë meç. Vitin e kaluar ai ka zhvilluar vetëm një ndeshje boksi pasi para të luftimit të tij në vjetor të vitit 2006, a i u lëndua në kofsh gjatë përgatitjeve, por Luani është optimist për vitin 2007, atë që a i nuk mundi të realizoj vitin e kaluar, do të realizoj këtë vit. Shpresoj se tash me 17 mars do të vijë një fitore e mirë dhe do të shohim, besoj që këtë vit 2007 do të jetë vit i fitoreve dhe kam bindje shumë të fortë që viti 2007, në fund të viti 2007, do të boksoj për kampion bote. Po, si do të jetë taktika që Luan Krasniqi do të ndjek ndaj kundështarit Brian Minto? Unë duhet të jetë menxhu në këtë luftë, sepse çdo meç në kategorinë rënë mund të jetë një gabim i vogël, mund të ketë një ngjarje fatale, kështu që duhet të ruhem, duhet të formoj luftën shkallë mbas shkallë, që për mua është kryesore që të fitoj. Pa marr parasysh sepse gjithmonë kur njeriu dëshiron që luftën ta përfundoj para kohë me një KO është një rrezik shumë i madh, kështu që unë nuk guxoj të shkoj në rrezik dhe kështu që duhet të jem shumë i vetëdijshëm që shkallë pas shkallë ta formoj luftën dhe mua më duhet një fitore. Aq. Ashtu si Luani edhe trajneri ti mendojnë se tifozat shqiptar luajnë një rol të madh në suksesin e fitoreve. Thorsten Schmidt, gjatë karrierës së tij 10 vjeçare si trajner, nuk ka përjetuar ngjarje dhe emocione më të mëdha si ato me publikun shqiptar. Solche Dinge, die man sicherlich nicht allzu oft erleben kann, auch ich bin jetzt auch schon 10 Jahre dabei und habe das sicherlich auch erst 2-3 Mal erlebt, wo die Halle getobt hat und das ist für mich ein tolles Gefühl, für Luan sicherlich ein tolles Gefühl. Vetëm në ndeshjet e Luanit kam parë dhe përjetuar se si buqet dhe tronditet salla e boksit. Këto emocione nuk i kam me bokser tjerë gjatë karrierës ime 10 vjeçare, si trajner në boksin profesional. Sigurisht që publiku shqiptar është më i nevojshëm për Luanin se sa për mua, por pjesëtarët në sallë janë gjithmonë të rëndësishëm pasi ata ndezin dhe mbajnë gjallë bokserin me prohoritjet e tyre. Ja, natyrisht sigje për Luan. Tifozave shqiptar ju uroj një fitore të Luanit, dhe dëshiroj që ta mbështesin atë edhe në vitet që vijnë. Ne ecim ndeshje pas ndeshjeje, po që se ai do të fitoj me 17 mars dhe më pas do të ketë mundësi të dy luftoj kundër një boksieri që është në listën e 10 boksierve më të mirë, atëherë besoj se do të hapet porta për të hyrë në një dy luftim për titullin kampion bote. Luan Krasniqi nuk ka vetëm një ëndër të bëhet kampion i botës. Ai ka dëshirë që në karrierën e tij të boksit profesionist të dy luftojë dhe të dalë një herë në ring në Tiranë ose në Prishtinë. Është një ëndër e cila është një shpresë e cila nuk mund të shprehim me fjalë, është diçka që dëshira më e madhe është që një ditë të kthehem në Tiranë apo të shkoj në Kosovë që të boksoj në ndeshje për kampion bote. Kjo është një dëshirë, po sa i përket realizimit të kësaj dëshire duhet shumë komponente që të jenë të barabarta dhe shumë gjëra që të rregullohen. Këtë pyetje me gjithë shef do ta kisha, do të dykësha përgjigjur me po megjithatë do të presim së pari ta marrim titullin e kampionit bote dhe ta shohim. Thank you.
Andreas Rottweil, Luan Krasniqi. Boksiri Luan Krasniqi ka besim se ëndra e tij do të realizohet. Ai ka besim dhe shpreson të mbështetja e publikut shqiptar, të cilin e adhuron shumë. Çdo fitore ime, pa më parasysh ku unë fitoj, ka 90%, 60-70% të shqiptarëve janë aty dhe është një fitore. Çdo fitore ime atë cilën unë arri, atë natë është edhe një fitore atyre njerëzve aty që janë pranë meje, sepse është një boksi, është një sport shumë i vrazh dhe megjithatë jemi shumë të emocionuar ne shqiptarët dhe besoj se ata njerëz cilët janë në sallë do ta ndinë veten shumë mirë dhe do ta ndinë veten krenar që profitore të mia. Ich glaube, das braucht Ihnen heute wirklich nicht leid tun. Es ist schade das Ergebnis. Unë adhuroj publikun shqiptar sepse është një publik i mrekullueshëm dhe do të përpiqem t'ja u shpërblej me një fitore të mrekullueshme. Shpresoj që ky vit t'ju dhuroj atyre kampionin e titullit botënor, cilin shpresoj se viti 2007 do ta fitoj. Dhe njëkohësisht besoj që viti 2007 do të jetë vit i fitoreve, kështu që shpresoj që edhe Kosova do ta fitoj pavarësinë e vet. Zu Beginn haben Sie sich sehr sicher gefühlt, sehr stark, als Sie gemerkt haben, Ihre Taktik geht auf? Ja, also es ist natürlich, ich war im 8. Runde oder ich war mir wirklich zu sicher. Und ihr përshëndes gjithve, ju dua, ju jeni zemra jeme.